Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Në 24 orët e fundit ka një rënje të rasteve të reja të zbuluara. Janë vetëm 6 persona që kanë rezultuar të prekur dhe këta me lidhje familjare me të infektuarit e tjerë, ndërkohë janë shëruar 15 persona. Në Elbasan ndërkaq u zbulua një vatër e re. Qeveria dha shpërblimin 1.000 euro për mjekët, ku përfshihen të gjithë ata që janë në vijën e parë në betejën me koronavirusin. Në mëngjes mjekët në Lezhë refuzuan shpërblimin e muajit mars, duke kërkuar dhe ata 1.000 euro në muaj. Nga Lezhë reagoi edhe presidenti Ilir Meta. Thirrjet nga autoritetet dhe veçanërisht sensibilizimi që i bëri media duket se po jep efekt të paktën në disa qytete të mëdha për të respektuar distancimin fizik. Por në një vëzhgim që Top Channel bëri sot në Tiranë gjatë orëve të lirisë të kufizuar, shumë pensionistë ishin dalë nga shtëpitë e tyre. Kryeministri britanik Boris Johnson është në gjendje të qëndrueshme dhe humor të mirë, pasi kaloi natën në spital në kujdes intensiv, për shkak se gjendja e tij shëndetësore u rëndua. Ndërkohë lider nga e gjithë bota dhanë mbështetjen e tyre dhe uruan shërim të shpejtë për Johnson. Do ta nisim këtë edicion informativ të nderuar teleshikues me një lajm të fundit. Është gjetur më në fund zgjidhja për 27 shqiptarët që prej ditësh kishin mbetur të bllokuar në Kapshticë. Ata po transportohen në një hotel në Korçë, ku do të qëndrojnë të izoluar për 2 javë. Për të rejat të fundit, lidhemi me Doriela Çulen. Përshëndetje Doriela, cilat janë procedurat që u zbatuan për dërgimin e 27 shqiptarëve të bllokuar prej ditësh në Kapshticë? Përshëndetje, është gjetur më në fund zgjidhja për shqiptarët që qëndrojnë prej së premtes në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Kanë qenë kushte të vështira me të cilat ata janë përballur deri ditën e sotme. Kanë qëndruar në qiell të hapur, ndërkohë që më në fund duket se ka mbritur edhe zgjidhja për situatën e tyre. Janë nisur dhe po transportohen nga pika e kalimit kufitar drejt Korçës për t'u akomoduar në një strukturë hotelerike pikërisht në kodrat e qytetit të Korçës, në periferi të këtij qyteti, ku ata do të qëndrojnë të mbyllur dhe të karantinuar për 14 ditë, ndërkohë që pritet që ata të mbërin nga momenti në moment pikërisht këtu dhe për të vazhduar të gjithë qëndrimin e tyre. Janë nënshtruar nga informacionet që ne kemi marrë të gjitha procedurave mjekësore, por edhe autoritetet kufitare kanë kryer procedurat e nevojshme për të lejuar hyrjen e tyre në drejtim të Shqipërisë, ndërkohë që janë nisur me automjete të policisë dhe po transportohen, ndërsa pritet që të mbërin shumë shpejt këtu. Nga informacionet tjera dua të theksoj se ata do të monitorohen nga policia dhe në vazhdim edhe nga forcat e ushtrisë për të respektuar qëndrimin e detyrueshëm për 14 ditë pikërisht këtu. Dorila, ata do të qëndrojnë atje për 2 javë dhe shpenzimet do të mbulohen nga Këshilli i Diasporës, apo jo? Po, është bërë e njohur tashmë se Këshilli i Diasporës do të mbulojë të gjitha shpenzimet, jo vetëm akomodimin e tyre në strukturën hotelerike, por edhe vaktet ushqimore për të gjitha ditët e qëndrimit për të 27 persona që u autorizuan të hyjnë në Shqipëri pas ditëve të qëndrimit në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. Ka pasur në fakt gjatë këtyre ditëve qëndrim të personave të moshuar, të burrave dhe grave, të cilët janë përballur me vështirësi të shumta, sikundër ne i kemi bërë të njohura. Ndërkohë autoritetet përsërisin vazhdimisht se kufiri do të jetë i mbyllur dhe në Shqipëri do të hyjnë vetëm ata me leje nga ambasada dhe konsullata, jo në Greqi. Po, kufiri do të vazhdojë të jetë i mbyllur, nuk mund të hyjnë persona të cilët janë rezident në shtetin grek, pra të pajisur me dokumentacionin grek, ndërkohë që
nuk dihet ende se si do të procedohet me personat që janë në shkelje të afateve të periudhës 3 mujore që i lejon Schengeni, por gjithsesi, nga informacionet që ne kemi marrë nuk do të ketë asnjë tolerim sa i takon kalimit të personave të shtetasve shqiptar pranë në drejtim të Shqipërisë. Do të vazhdoj të qëndrojnë në këtë gjendje dhe autoritetet kërkojnë që ndoshta edhe të gjithë shqiptarët të ndërgjegjësohen, situata është e tillë dhe të respektojnë në maksimum këto kushte në të cilat ne ndodhemi dhe të mos rrezikojnë më dhe të mos kthehet kjo situatë në një precedent, ndërkohë që edhe vetë personat që u detyruan të qëndrojnë aty deri në zgjidhjen e situatës e kanë patur shumë të vështirë qëndrimin, janë përballur me temperaturat e ulta, me borën, me rreshjet e shiut, kanë qëndruar në qiell të hapur, kanë patur vështirësi sa i takon furnizimit me ushqim dhe ujë të pishëm dhe sigurisht që nuk mund të themi se tashmë personat e tjerë mund të përsërisin të njëjtin veprim të tyre dhe të përballen me të njëjtën gjendje. Mirë, Dorila, unë falenderoj për këto informacione, ne ndërkohë do vazhdojmë të qëndrojmë së bashku në linjë gjatë këtij edicioni informative dhe na njofto sapo këta 27 persona të mbërrinë në hotel dhe të akomodohen. Eci mëtej, në 24 orët e fundit ka një rënje të rasteve të reja të zbuluara. Janë vetëm 6 persona që kanë rezultuar të prekur dhe këta me lidhje familjare me të infektuarit e tjerë. Ndërkohë janë shëruar 15 persona. Ndjekim Alma Demirajn. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 6 raste të reja pozitiv me COVID-19 në vendin tonë, duke çuar numrin total të infektuarve në 383. Rastet e reja janë shtuar 4 në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korçë. Fatmirësisht nuk ka patur raste të reja në qytetin e Shkodrës gjatë 24 orëve të fundit, e cila njohu një shpërthim epidemik 2 ditët e fundit. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 qytetarë janë shëruar nga kjo sëmundje dhe e çojnë numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 131. Deri më tani, ne vërejmë se kemi disa vatra të cilat i kemi identifikuar në Tiranë, në Korçë, në Elbasan, në Shkodër, në Durrës, por që kryesisht janë vatra familjare. Kjo edhe për shkak të masave të distancimit social apo distancimit fizik të cilat janë marrë deri më tani. Ajo çka është e rëndësishme është që qytetarët duhet të zbatojnë rregullat në mënyrë që edhe vatrat brenda familjes, pra ato vizitat familjare apo shkuarje në raste të mortit apo element të tjerë të gëzimit, të datëlindjeve e tjerë, jemi në një kohë pandemie dhe duhet të zbatojmë të gjitha rregullat në mënyrë që edhe vatrat familjare të mos i kemi kaq siç i kemi pasur deri tani. Janë 74 pacient që po marrin trajtim mjekësor në të 2 spitalet COVID në vendin tonë. 7 prej tyre janë në sanatoriumin e Tiranës, ku trajtohen rastet me insuficiencë të rëndë respiratore. 6 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 në frymarrje të drejtuar. Ndërkohë në shërbimin infektiv janë 67 pacient që po marrin trajtim mjekësor, 5 prej tyre janë në terapi intensive. Në Elbasan është zbuluar një rast i ri i prekur me koronavirus. Ai dyshohet se është infektuar nga një tjetër person me profesion kasap, i cili ka qenë në punë deri vonë. – 46 vjeçar është i prekuri i 11 në qytetin e Elbasanit. Nga ajo që kemi mësuar, zotëria kishte një lokal, një restorant të cilin fatkeqësisht e ka mbajtur të hapur përtej rregullave, pra edhe gjatë ditëve të ndalimit të qarkullimit në qytet. Ndërkohë Drejtoria e Shëndetit Publik sot do të marrë mostrat edhe në familjen e 46 vjeçarit, por edhe të personave të tjerë të cilët kanë frekuentuar këtë lokal dhe dyshojnë mos jenë bartës të sëmundjes. Bëhet fjalë për 17 të prekur tashmë në Korçë, ndërkohë që rasti më i fundit është pikërisht një punonjës i policisë së kufirit. Bëhet fjalë për shefin e personelit të këtij institucioni, i shtohet pra listës së personave të prekur, pavarësisht se gjendja e tij shëndetësore është e mirë dhe ai ndodhet i karantinuar në kushte shtëpie. Nga informacionet që ne kemi marrë, personi ka patur një marrëdhënie miqësore dhe dyshohet se infektimi ka erdhur pikërisht nga një tjetër punonjës
qendronjës i policisë në Korçë, i cili 2 javë më parë u dërgua në Tiranë, por që fatmirësisht sot ka lënë spitalin duke u konsideruar si një person i shëruar nga kjo sëmundje. Në ditën botërore të shëndetit, Ministrja Mana Sterliu ka vlerësuar mjekët, infermierët dhe të gjithë punonjësit e shëndetësisë për në përballjen me COVID-19. Ndërkohë sqarohen edhe detajet për shpërblimin e bluzave të bardha. Ndjekim sërish Alma Demiraj. 7 prilli cilësohet si dita botërore e shëndetit dhe Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastrirliu ka falenderuar dhe u ka shprehur mirënjohjen të gjithë personelit mjekësor që është angazhuar në përballimin e epidemisë së COVID-19, por sigurisht duke veçuar personelin mjekësor në Spitalin Shefqet Ndroqi, si dhe ata në shërbimin infektiv, të cilët janë duke mbajtur barrën më të rëndë në këtë situatë epidemie. Dita botërore e shëndetit, i gjen infermierët, mjekët, punonjësit tanë të shëndetësisë në vijën e parë të frontit me këtë armik të rrezikshëm. Një armik që me sy nuk duket, por që shumë kujt në mbar botën po ua merr njerëzit e dashur mu përpara syve. Sot, mirënjohja e të gjithëve shkon për ata që mbi përparsën e bardhë veshin çdo ditë armaturën mbrojtëse në betejën e radhës në emër të jetës. Këto pamje që shihni janë nga vija e parë e zjarrit të luftës me COVID-19 në spitalin infektiv, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Janë mjek dhe infermier që prej ditësh kanë lënë familjet dhe njerëzit e dashur pa i parë, pa i takuar dhe kujdesen me dëmsuri dhe profesionalizëm për të prekurit nga COVID. E njëjta punë fantastike në spitalin universitar Shefqet Ndroqi, ku lufta është e përqendruar në zonën e terapisë intensive, e ku nuk ka ndryshim nëse është natë apo ditë. Në këto spitale po punohet e sakrifikohet, që jeta të triumfoj çdo herë, e ku çdo ditë shpresa lind sërish me lindjen e diellit. Të gjithë këtyre luftëtarëve, ne u kemi një borxh të madh, një borxh që në këtë kohë të vështirë që po jetojmë, mundemi t'u ashlyejm pak e nga pak, duke u lehtësuar mundin përballë sëmundjes, duke respektuar rregullat dhe duke u bërë bashk aleat besnik të mjekëve dhe infermierëve tanë të mrekullueshëm. Një falenderim nga zemra të gjithë mantelbardhëve që na nderojnë çdo ditë të vitit dhe po tregojnë edhe një herë që asgjë nuk mund t'imposhtë edhe në këto kohë të vështira. Në 10 mars, 2 ditë pasi ishte konfirmuar rasti i parë me COVID-19 në Shqipëri, qeveria mori një vendim për dhënien e shpërblimeve mujore në vlerën e 125.000 lekëve apo 1.000 euro për mjekët, infermierët, specialistë të Institutit të Shëndetit Publik dhe specialistë të laboratorit që do të angazhoheshin për diagnostikimin dhe trajtimin e pacientëve me COVID-19. Por në fillim të këtij muaji, në 1 prill, Ministrja e Shëndetësisë nxjerr një urdhër ku specifikon dhënien e shpërblimeve në bazë të ditëve të angazhimit të mjekëve dhe infermierëve për të diagnostikuar dhe trajtuar pacientët me COVID-19, që do të thotë, mjek dhe infermier që janë angazhuar në spitalet rajonale në përrethë do të shpërblehen në bazë të numrit të ditëve që janë angazhuar për të trajtuar këta pacient. Më herët mjekët dhe infermierët në Lezhë refuzuan të marrin shpërblimin e dhënë për muajin mars. Mjekët kryesisht të urgjencës po përballen çdo minutë me rrezikun e COVID-19 prej gati një muaj. Qeveria shqiptare premtoi për ta shpërblim 500 euro dhe 1.000 euro për periudhën e emergjencës së COVID-19, por në pagën e këtij muaji, mjekët e urgjencës së Spitalit Rajonal të Lezhës, bashkë me rrogën, kanë patur vetëm një 5.000 lekësh të reja, plus si shpërblim për këtë periudhë. Një shpërblim i tillë për ta është mjaft qesharak, pasi qeveria nuk po mban premtimet. Ata kërkojnë që këto para të shkojnë për familjet në nevojë. Mjekët thonë se nuk do ndërpresin për asnjë ditë punën, por shprehin të indinjuar për mungesën e vlerësimit për ta. Spitali Rajonal Lezhës dhe në veçanti urgjenca spitalit, gjithë ditë ka qenë ngatishmëri të jashtëzakonshme, plus që me këtë rastin e Covidit, ngatishmëria është 120%. Ne kemi punuar dhe do vazhdojmë punojmë me të njëjtin devotshmëri, me të njëjtin pasion për të shërbyer gjithë rrethit Lezhës. Në lidhje me reagimet e mjekëve ka reaguar kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale. Ai thotë se e kam thënë shqip që do të paguajmë 1.000 euro mbi pagën për mjekët e infermierët në vijën e zjarrit. Kush ka ngatruar vijën e zjarrit në spitalet e Covid e në autoambulanca me detyrën e bluzës së bardhë në territor, duhet të kthjellohet e të mos turpëroj bluzën e bardhë. Kush i nxit nga jashtë kërkesat për shpërblime pas një sens, bën politikën e mbrapsht që ka bërë gjithnjë dhe do të ndëshkohet nga populli. Kush nga brenda bëhet mash
Marsh politike cënon misionin e shenjtë e moralin e bluzave të bardha në këtë luftë dhe nuk do të justifikohet në vijim, thot më tej Edi Rama. Presidenti Meta ishte në Shkodër dhe Lezhë, ai kërkoi shkodranëve të qëndrojnë në Shqipëri, ndërsa nga Spitali i Lezhës tha se çdo premtim dhënë mjekëve duhet të mbajtur. Presidenti Ilir Meta vizitoi sot dy qytete të prekura nga COVID-19. Në Shkodër dhe Lezhë, kreu i shtetit foli për menaxhimin e situatës dhe u kërkoi qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi. Unë besoj se përmes gjurmimit efikas të gjitha rasteve të evidentuara dhe përmes testimeve të realizuara për shkak të kësaj gjurmëshmërie do të arrijmë të izolojmë të gjitha ato rastet në mënyrë që të mos kemi një shpërndarje të mëtejshme, por përkundrazi të kemi një shërim të gjithë personave të prekur dhe të gjitha vatrave të krijuara deri tani. Në Lezhë, presidenti foli dhe për situatën e krijuar në urgjencën e spitalit rajonal të qytetit, duke thënë se mendonte që çdo premtim i dhënë do të mbahej. Meta foli dhe për emigrantët, që këto ditë i drejtohen kufirit grek për t'u kthyer në shtëpi. Pas një diskutim që duhet bësh çdo përpjekje për të garantuar të drejtat e tyre kushtetuese dhe sipas konventave ndërkombëtare, por duke patur konsiderat edhe këtë situatë, pra mbrojtjen e tyre dhe të gjithë qytetarëve tanë përmes garantimit të procesit të karantinimit apo dhe të bërjes teste në gjitha rastet ku ka shqetësime apo ardhur në vend të përpiqen të evitojnë sa të jetë mundur lëvizjet në këtë periudhë. Megjithatë, në gjitha rastet duhet bëj çdo përpjekje dhe ata duhet të ndjekin rrugën e bashkëpunimit edhe me ambasadat tona edhe me konsulatat tona. Gjirokastra është ende e paprekur nga koronavirusi. Kolegja jonë Kristina Fidhi ka ndjekur një grup epidemiologësh të cilët shkojnë shtëpi më shtëpi, por edhe mbajnë në kontroll disa dhjetra të karantinuar. Një ekip mjekësh epidemiolog prej disa ditësh kryejnë testime shtëpi më shtëpi në qarkun e Gjirokastrës. Edhe pse në Gjirokastër deri tani nuk ka asnjë rast me COVID-19, puna e tyre vazhdon çdo ditë me të njëjtin ritëm në kërkim të virusit te persona që kanë ardhur së fundmi nga Gjermania, Greqia, Franca dhe Italia. Ky ekip epidemiologësh monitoron rreth 80 persona që janë në karantinë. Për 5 persona, 3 në Lazarat dhe 2 në fshatin Asim Zeneli, janë marrë tamponët. Të gjithë të testuarit kishin simptom të përbashkët, temperaturën deri në 38 gradë Celsius. Megjithatë, sipas kreut të Inspektoriatit Epidemiologjik Arenc Brahimi, nuk ka pasur raste me simptoma serioze për COVID-19, por masat po merren për të garantuar evidentimin e ndonjë vatre të mundshme të koronavirusit. Tamponët janë marrë edhe në zona të tjera që prej fundjavës, por të gjitha testet kanë rezultuar negative. Ekipet e monitorimit u kanë kërkuar edhe qytetarëve që vinë nga qarqe të tjera të hyjnë në karantinë të detyruar për 14 ditë në banesat e tyre dhe të informojnë çdo ditë mbi gjendjen shëndetësore. Këto ditë shëndetësia dëgjohet të flas vetëm për COVID-19 dhe të infektuarit, por çfarë ndodh me të sëmurët e tjerë? Alma Demiraj do të na tregojë tani historinë e një të moshuarie e cila në 8 ditë është shëtitur në 4 spitale mes Tiranës dhe Elbasanit. Epidemia e COVID-19 në vendin tonë duket se ka çorientuar disi situatën për pacientët e tjerë me probleme të tjera shëndetësore pa lidhje me COVID-19. U ndodhem në oborrin e qendrës spitalore Nën Tereza me zonjën Eva nga Vora, e cila tregon se si e juma e saj 75 vjeç me probleme të theksuara shëndetësore në mushkëri është transferuar brenda një jave në 4 spitale. Si qëndron? Si fillim na morën atë erdhi ambulanca dhe na sollën në Elbasan. Sepse sanatoriumi e thanë është transferuar në Elbasan. Shkuam në Elbasan, atje nuk ishte asnjë lloj aparature. Dhe vetë doktoresha tha që këtu është vetëm hotel për momentin, sepse s'kan ardhur asgjë. Të nesërme në çojnë sanatorium Sauk. Nga Sauku 3 ditë nejti aty dhe e sollën te reanimacioni ke Nën Tereza. Tani na mori prap doktoresha në telefon që do bëhet prap transferim tjetër në Elbasan.
4 spitale janë ndruar brenda javës me gjithë të problematikë që ato kanë, sepse nuk është një gërvishtje dhe pospostohen. Janë në reanimacion. Reanimacion do të thotë rrezik jetë. Janë me mungesë të theksuar oksigjeni në gjak dhe nuk kanë ato mundësi që të bëjnë gjithë to varavingu që është duke bërë. Thirrjet nga autoritetet dhe veçanërisht sensibilizimi që i bëri media, duket se po jep efekt të paktën në disa qytete të mëdha për të respektuar distancimin fizik. Por Andi Bora bëri një vëzhgim në Tiranë gjatë orëve të lirisë së kufizuar, ku gjeti shumë pensionistë që nuk duan të izolohen. Prej disa ditësh, tashmë e dim të gjithë që pas orës 13 nuk lejohet të dalësh në rrugë, nëse nuk e i pajisur me një autorizim apo të lëvizësh me makinë, nëse nuk e një leje të posaçme. Në anën tjetër, pensionistët e kanë rreptësisht ndaluar që të dalin nga shtëpitë e tyre. Por, megjithse ora ka kaluar 13, në rrugët e Tiranës shihen pensionistë të cilët e kanë thyer këtë rregull. E dini që nuk lejohet të dilni? Nuk e di. Ju jeni pensionist apo jo? Po, pensionist. Po ju e keni rreptësisht ndaluar që dilni nga shtëpia? Kujtë sa di, nuk e di. Unë nuk jam i burgosur, po ti çaj burgosur po, sa i dënuar po. Nuk jam se më smur. Po ty mund të infektojnë persona të tjerë? S'ka ka lështryq punë. Me kush i bën pazaret për ty? Çopat kam 2 çopa në shtëpi. I kanë bërë pazaret për sot? O i kanë bërë. I kanë bërë. Dhe ju përsëri vendosët të dilnit? Unë dalë qumë për qefin tim. Ta thëmë shpërtërisht, nuk dalë qumë. Për të blerin diçka, për të ashtu i diçka. Thjesht dalë për qefin tim, për të ashtu, lëvizur në vendin. E dini që mbas orës 13, mbas orës 1 nuk lejohet të dilni? S'ka problem. Mbi ajerin, mbi lirin nuk del dot as ligji as e kaq. Ora 1 ka kaluar. Ju e dini që s'duhet të dilni në rrugë? Unë do të shkoj për vizitë në atë komisionin që vazhdon të kontrolloj pa aftësitë me këtë drejtim diku afër. Por në rrugë nuk mungojnë as qytetarë të tillë. Ama dini Ndërkaq, për gjatë 24 orëve të fundit, në të gjithë vendin kemi pasur një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët janë gjobitur me nga 10.000 lekë secili. Bëhet fjalë për 270 persona, të cilët u konstatuan nga shërbimet e policisë duke ecur në këmbë apo me biçikletë pa pasur ndonjë arsye apo emergjencë. Në anën tjetër, policia bën thirrje për të gjithë qytetarët që të respektojnë rregullat për të bërë të mundur kështu parandalimin e COVID-19. Për Top Channel, Andi Bora. Numri të papunëve është rritur ndjeshëm sepse një pjesë e madhe e biznesit të shërbimeve, turizmit dhe restoranteve nuk punon. Në mars një pjesë kanë mundur të paguajë një pjesë të punëtorëve, por në muajin prill nuk ka më paga. Ndjekim bashkë Rudina Muçën. Masat shtrënguese të qeverisë bën që shumë biznese të mos e ushtronin me aktivitetin e tyre. Sot ndodhen në një qendër turistike të Dajtit. Bari, restoranti dhe hoteli afërsisht janë mbyllur një muaj më parë, me qëllim për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. COVID-19, me sa duket, është duke gjunjëzuar edhe ekonominë. Neve presim që qeveria të nxjerrë në një vendim më të përshtatshëm, duke konsultuar edhe me grupet interesit për sa i përket rrjetit të restoranteve. Turizmi shqiptar, si një hallë e rëndësishme e ekonomisë tregut në Shqipëri, e cila në këtë rast pandemie është mjaft e goditur. Në biznesin e kujtimit janë të punësuar 10 persona. Fal kursimeve të tij, ai arriti t'i paguante ata për muajin mars, por me shumë gjasa. Për muajin prill, personeli nuk do të marrë asgjë nëse nuk ndihmohet nga shteti. Dëmi është i madh, sigurisht nuk janë të njëjta dëmet për gjithë restorantet. Tek neve personalisht, do të thonë në biznesin tim, varion rreth 500.000 lekë të reja dëm ekonomik. Shoqata e restoranteve turistike shqiptare ka kërkuar që restorantet në periferi, larg qendrave të banuara, të fillojnë nga puna. Restorantet janë periferi, nëse do krijohet një mundësi hapje, duke vendosur sa rregulla strikte, sa rregulla të forta, që këto restorantet kenë një mundësi të rifillojnë punën, kjo do ishte një diçka pozitive. Në një ditë normale pune, këtu do të kishim kuzhinier që gatuanin, ndërsa në zonën e barit do të kishim kamarier që shërbenin.
sanitare që kujdesej për higjienën dhe një menaxher që survejonte të gjithë shërbimin, ndërsa sot ndodhem vetëm unë me kujtimin. Për Top Channel, Ludina Muça. Komisionet kuvendore sot kanë punuar online dhe kanë rrëzuar dekretet e presidentit Meta që ktheu pas ligjet e OFL-s, datët të pronave. Ndjeki Muhamet Veliu. Komisioni për çështje ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut i mbledhur online rrëzoi 2 dekretet e presidentit Ilir Meta, që ja kthen të kuvendit akti normativ të qeverisë për operacionin Forca e Ligjit dhe për ligjin e përfundimit të proceseve kalimtare të pronësisë në Republikën e Shqipërisë. Relatori Adnor Shameti theksoi se akti normativ gjendet i harmonizuar dhe nuk krijon bivendosje me legjislacionin vendas që parashikon masa parandaluese të marra nga organet administrative në rastet e përcaktuara në ligj. Në asnjë rast, sipas deputetit Shameti, nuk preket pavarësia dhe panshmëria prokurorit përgjithshëm dhe drejtuesve të prokurorisë së posaçme gjatë ushtrimit të detyrave kushtetuese dhe ligjore që lidhen me ushtrimin e ndjekjes penale. Bashkërelatoria e ligjit për pronat, deputetja Klotilda Bushka, tha se për shkak të rëndësisë, kompleksitetit dhe ndjeshmërisë së tij, pas paraqitjes së opinionit të Komisionit të Venecias, i është nënshtruar një procesi të gjatë analize, vlerësimi, diskutimi dhe konsultimi për të sjellë një ligj që jo vetëm të adresoj problematikat e pronësisë në vendin ton prej gati 3 dekadash, por edhe të jetë në harmoni me rekomandimet e Komisionit të Venecias. Mbetet e paqartë se kur Kuvendi i Shqipërisë do të mblidhet në seancë plenare për diskutuar dhe votuar vendimet e komisioneve parlamentare të mbledhura 3 javët e fundit online. Ky vendim pritet të merret nga konferenca kryetarëve në ditët në vazhdim. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Edhe drejtësia është pezulluar në gjykatat e gjithë vendit me kërkesë të Këshillit të Lartë të Gjyqësorit, zhvillohen vetëm proceset urgjente, por edhe ato me kushte të forta sigurie, me maska dhe doreza dhe me pak persona. Ndjekim Anila Hoxhën. Mbas këtyre dyerte, po zhvillohet procesi me kërkuesit Haxhin, i cili në situatën e pandemisë COVID-19 kërkon të shkojë në shtëpi e për jedhim të ndryshojë masa e sigurisë, pasi, sipas tij, në Burg i rrezikohet jeta në kuadër të përhapjes së virusit COVID-19. Deri më tani ka një fluks të madh kërkesash, veçanërisht të paraburgosurve, po edhe të atyre të burgosurve të cilëve nuk përfitojnë nga akti normativ për të shkuar me leje të posaçme në shtëpi dhe për të karantinuar. Por drejtësia do të qëndrojë e pezulluar deri në datën 22 prill, sipas një vendimi të dytë të marrë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, një vendim i cili është afishuar nga dona ambientet e gjykatave dhe ku gjithmonë të rriqet vëmendja për të mbajtur parasysh kushtet dhe distancën për mos përhapjen e virusit COVID-19 në gjykata. Në këtë kuptim, gjykata do të vazhdojnë të punojnë në distancë dhe të vetmet shërbime që ofrohen nga gjyqësori dhe drejtësia do të jenë pikërisht shqyrtimi i kërkesave të avokatëve. Por edhe këto kërkesa është ndaluar të depozitohen pranë sekretarive përkatëse, pra që do të thotë duhet të ketë një shërbim të distancuar e për jedhim, avokatët njoftohen që kërkesat e tyre t'i dorëzojnë përmes postës. Po çfarë do të thotë drejtësi e pezulluar? Së pari, publiku e ka të ndaluar të hyjë në sallë në kuadër të masave të ndërmarra, përfshi edhe median. Të vetmit që hyjnë në një seancë janë palët, avokatët, prokurori dhe gjykata. Rreziku i dytë lidhet me afatet e paraburgimit, po sidoqoftë në këtë pikë prokuroria po tregohet e kujdesshme dhe po dërgon për gjykim një çështjesh. Ky fenomen vërehet veçanërisht në gjykatën penale të Tiranës, e cila gjithashtu nuk e lejon publikun, referuar edhe aktit normativ për gjykata dhe gjykim pa publik. Teksa Këshilli i Lartë Gjyqësor nënvizon dhe thekson se duhet të shqyrtohen vetëm çështjet urgjente dhe të ngutshme. E tillë ishte edhe procesi me të dyshuar Heneri Çili e të tjerë, një seancë e cila po mbahet pikërisht në katën e parë të gjykatës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe që ka lidhje me kompetencat. Menjëherë pasi kjo dosje i kaloi nga gjykata e Përmetit, kaloi për referencë prokurorisë së posaçme SPAK. Dhe siç kuptohet, të gjithë, gjyqtar, avokat dhe prokuror, veç tunikës, kanë vendosur për të ruajtur jetën dhe tjetrin edhe maskën. Për Top Channel, nga gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, Anila Hoxha.
Në Shqipëri këto ditë janë bllokuar edhe shumë të huaj, një pjesë ishin edhe turistë. Në Vlorë disa familje gjermane dhe franceze janë detyruar nga kushtet që të vijojnë pushimet e tyre të gjata. Në plazhin e vjetër pranë pyllit të sodës në Vlorë, prej 3 javësh, koronavirusi ka bllokuar edhe disa familje të huajsh. Kjo familje gjermane me 2 fëmijë dhe një çift francez kishin ardhur për pushime me rulotat e tyre, por mbyllja e kufive i la në Shqipëri më gjatë nga sa kishin planifikuar. Kam kontaktuar me ambasadën gjermane në Tiranë, e cila më informoi se është e pamundur të kthehem në Gjermani. Nuk kemi frikë nga virusi, po përpiqemi ta marrim qetë këtë situatë, por do të donim shumë të provonim ushqimet tradicionale të Shqipërisë. Fqinj prej koronavirusit, gjermanët janë bërë me këtë çift nga jugu i Francës. Udhëtojmë prej 8 muajsh. Jemi nisur nga Franca drejt Turqisë, por në kthim mbetëm në Shqipëri, ku po shijojmë natyrën e bukur. Nuk ndihemi të vetmuar pasi kemi edhe familjen gjermane tashmë miq tan. Ndihmojmë njëri tjetrin, por edhe banorët e Vlorës vinë dhe na ndihmojnë. Kemi kontaktuar me ambasadën franceze, e cila na ka orientuar si të përshtatemi me qytetin dhe ku të blejmë ushqime. Prost. Mesazhi që të huajt e izoluar në brigjet e Vlorës na japin sot është qëndroni të qetë se çdo gjë do të shkojë mirë. Pas pak në lajme do të ndiqni, në Kosovë ka një qytet që nuk e respekton karantinimin, është pikërisht Malisheva, ku regjistrohet numri më i madh të prekurve nga COVID-19. Nuk kaq numri të prekurve, por dhe viktimave është rritur në orët e fundit. Autoritetet në Itali sot raportuan 604 viktima në 24 orët e fundit, duke quar bilancin në total në 17.127 të vdekur. Numri të infektuarve është mbi 135.000, ndërkohë dhe Britania e Madhe raportoi 768 viktima, ndërsa e gjithë vëmendja është përqendruar tek shëndeti i kryeministrit. Qeveria italiane ka aktivizuar një paketë ndihme financiare për bizneset e goditura nga kriza. 400 miliardë euro do jepen si ndihmë financiare, edhe Greqia nisi aktivizimin e një pakete disa miliardë euro. TopBizChannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. TopBizChannel.tv, të parët për shqiptarët. Do të shkojmë tani në Milano dhe do lidhemi me Leonard Berberi, gazetari i Corriere della Sera, për zhvillimet më të fundit për te Adriatikut. Leonard, mirëmbrëma, si ishte bilanci ditës së sotme në Itali? Një bilanc dramatik, por nga pikpamja italiane një bilanc shumë pozitiv, sepse jemi kthyer në nivelet e infektimeve të 10 marsit 2020, pra të ditës së parë ku Italia hyri në bllokim total të aktiviteteve dhe të lëvizjeve. Sot kemi pasur 3039 raste të reja, një rritje 2.29%, dje ishin 3599, totali është 135.586. Kjo është një total i falsifikuar, sepse është një rajon që krijon pjesën më të madhe të totalit, është rajoni i Lombardisë, që përmban gati 39% të infektuarve dhe midis të vdekjeve të 17.127 të vdekur ka 57%. Këto janë, e thash, rezultate dramatike, por nga pikpamja italiane rezultate pozitive. Është dita e 4 konsekutive që ne kemi rezultate në zbritjet e infektimeve të reja. Kjo është një gjë e mirë, një lajm i mirë, por çfarë parashikojnë ekspertët? Kur pritet të izolohet virusi që nuk po ndalet se infektuari persona dhe njëkohësisht marrje jete njerëzish çdo ditë? Këtu kemi një debat midis autoriteteve shëndetësore italiane që nuk duan ta tregojnë kur do të arrijë pikun dhe autoritetet ndërkombëtare, shkencëtore ndërkombëtare. Universiteti i Washingtonit, që ka një database të azhurnuar orë pas ore, thotë se faktikisht Italia pikun e ka kaluar. Dita e pikut ka qenë data 28 mars. Do të ketë një rajon që do të arrijë pikun më vonë, rajoni i Pulës, pra rajoni përballë Shqipërisë, që do të arrijë pikun në datën 16 prill. Por ky piku nuk do të thotë që nuk do të ketë më infektive të reja, siç po e shohim, por do të thotë që infektive do jetë sa më pak. Vdekjet e fundit janë parashikuar me datën 19 maj, pra akoma don më shumë se një muaj e gjysmë për të asistuar në vdekjet e fundit.
Pra është bërë le të themi një programim i tillë në rastin e vdekjeve, le të themi. Mirë. Leonard, më falenderoj për këto informacionet. Ishim me Leonard Berberi, gazetarin e Corriere della Sera, drejt për drejt nga Milano. Ndërkohë eci më tej, kryeministri britanik Boris Johnson është në gjendje të qëndrueshme dhe me humor të mirë, pasi i kaloi natën në spital në kujdesin intensiv për shkak se gjendja e tij shëndetësore u rëndua. Do të lidhemi tani me kolegun ton Arben Manaj për të mësuar të rejat e fundit. Përshëndetje Arben, si është gjendja e kryeministrit pas gati 24 orësh që u vendos në kujdes intensiv? Monika, gjendja si shtatë ju sipas burimeve zyrtare është e qëndrueshme. Kryeministri Boris Johnson nuk është me ventilim, merr ndihmë me oksigjen, por nuk ka pneumoni. Kjo sipas Dominic Raab, i cili tashmë është zëvendësi i Boris Johnson praktikisht. Në konferencën e shtypit paragjore nga Downing Street, zoti Raab tha se kryeministri Johnson është një luftëtar dhe ai shpreh një besim shumë të madh se Boris Johnson do të rikthehej shumë shpejt në krye të detyrës. Ndërkohë edhe një ministër tjetër është infektuar po ashtu. Po, bëhet fjalë për Michael Gove, një nga ministrat më të rëndësishëm të kabinetit, i cili vetë nuk është se ka simptoma, por një pjesëtar i familjes së tij ka shfaqur simptoma të koronavirusit dhe ai është detyruar të vetë izolohet. Kjo është situata për momentin, gjithmonë autoritetet u përmendin tok fjalshin është në humor të mirë, të kujtojmë se para 23 orë gjysmë i njëjti tok fjalësh u përdor, por vetëm gjysmë orë më vonë u dha lajmi që Boris Johnson kishte kaluar në terapi intensive. Dhe flasim tani për bilancin më të fundit zyrtar të prekurve me Covid. Monika, shifra më e fundit është 786 i numrit të vdekurve, krahasuar me 436 ishte dje në mos gaboj. Mendohet që ky ndryshim mes shifrave në Britaninë të Madhe është për shkak të mënyrës se si regjistrohen vdekjet, sidomos në periudhën e fundjavës, dhe kjo shpjegon këtë luhatje. Gjithsesi, sipas konferencës së shtypit të qeverisë, mendohet që Britania mund të jetë drejt stagnacionit sa i përket rasteve të reja, sepse vazhdon që numri i rasteve të reja, edhe pse është mbi 3000, vazhdon të ketë një lloj qëndrueshmërie, por do duhen ndoshta 2-3 javë që Britania e Madhe të mësojë nëse masat e shtrëngimit kanë dhënë efekt apo jo, ndërkohë që e i pyetur nga gazetarët në konferencën e shtypit zoti Raab, i cili siç thash është zëvendësi i Boris Johnsonit, se si ka mundësi që një pjesë shumë e madhe e ministrave edhe gjithë këshilltarët tuaj kryesor, të cilët na thonin ne se si duhet të ruheshim nga koronavirusi, ju që gjithë thusumurët, përgjigjja që erdhi se ky është një virus mjaft i lehtë për të marrë. Po, këto thonë gjithë në fakt. Arben, dhe një pyetje të fundit para se ta mbyllim së bashku. Ishe i shqetësuar pak ditë më parë lidhur me respektimin e distancimit fizik apo social të personave nga njëri te tjetri. Si e sheh sot situatën në këto ditë më tej? Të them të drejtën, Monika, unë në lidhjen me drekës që kishëm me Gentën, unë shkova përpara një spitali këtu në Londër dhe të them të drejtën pash shumë pak lëvizje. Është më së vërtet që shqiptarë, në fakt britanikët, janë ndërgjegjësuar, do thoja, për shkak të rëndësisë së koronavirusit, ndërkohë që dje dola për herë të parë pas 3 javësh në një supermarket dhe na u desh 2 orë derisa të mbaronin pazaret, pasi distanca respektoi në mënyrë të jashtëzakonshme dhe masat e ndërmarra në supermarket ishin të jashtëzakonshme sa i përket anës sanitare. Unë do të thoja që në përgjithësi britanikët kanë filluar, por problemi më i madh këtu është se nga sot kemi një kohë të jashtëzakonshme mjaft mirë dhe rreziku është britanikët kur hapet koha edhe ata. Duke qenë se nuk ka shumë diell atje, ata duan ta shohin atë. Arben Manaj, unë falenderoj për informacionet drejt për drejt nga Londra. Po, cili është bilanci i kësaj të martën në Greqi? Aleksandër Marku na sjell të rejat e fundit nga Selaniku. Mirëmbrëma Aleksandër. Mirëmbrëma Monika, ju përshëndes nga Selaniku, ashtu si dhe ditët e tjera ku kemi bërë një pasqyrë të bilancit në Greqi, edhe sot gjendja thuajse është e njëjtë. Pra kemi 77 raste të reja, që ka kaqëruar numrin e të prekurve në rreth 1850 persona, ndërsa kemi vetëm 2 humbje jete dhe numri përgjithshëm i personave që kanë humbur jetën nga COVID-19 ka shkuar në 81 persona. Vazhdojnë të trajtohen në terapi intensive rreth 90 qytetar grek, 10 prej tyre kanë dalë nga spitali. Duhet të japim dhe disa të dhëna të tjera për të qartësuar një imazh të masave këtu në Greqi. Rreth 23.000 persona
kanë qenë në karantinë prej 26 shkurtit, kur është faqur rasti i parë me koronavirus. Ndërsa në këto momente prej tyre ndodhen 6.600, 4.000 vetëm në Athinë. Duhet të themi se autoritetet vërtet që shprehen optimiste sa i përket numrit si të humbjes së jetës, ashtu dhe të rasteve të prekurve, thonë që nuk do të ketë lehtësi masash deri në fund të prillit të paktën. Ato janë të shqetësuara sidomos sa i përket moshës së personave që kanë humbur jetën. Një prej 2 personave që vdiq sot ka qenë vetëm 42 vjeç. Gjithashtu shqetësim i madh nga autoritetet shprehet për faktin e rritjes së dhunës familjare. Janë rritur rastet e dhunës familjare në javët e fundit të karantinës në masën 47%. Monika. E çuditshme. Aleksandër Markut, falenderoj për këto informacione lidhur me prekjen e të infektuarve nga COVID-19, por dhe të tjera përshkrime që na solle drejt për drejt nga Selaniku. Por në Kosovë çfarë po ndodh? Në Kosovë ka një qytet që nuk e respekton karantinimin, Malisheva. Atje regjistrohet numri më i madh të prekurve nga COVID-19. Ndjekim Alberta Ashani. Banorët e Malishevës po vazhdojnë të mos ja dinë rrezikun për hapjes së koronavirusit, ani pse kjo komunë kryeson për nga numri i të infektuarve në nivel vendi. Nga 165 persona të prekur me koronavirus në Kosovë, Malisheva kryeson me 60, duke lënë pas Prishtinën me 23, Gjilanin me 15 dhe Kamenicën me 12. 4 javë pas, qytetarët vazhdojnë të dalin pa maska e dorza përkundër apelit të Institutit të Shëndetësisë Publike. Të kemi këtë lëvizje kaq të madhe qytetarëve si çdo ditë tjetër normale nuk është shtet në rregull. Pra do të reduktojmë sa më shumë. Gjitha bizneset janë të punu, shihet. Nuk është në rregull. Nuk mundohet edhe shumë gjendje alarmante që bëjnë, ama besoj që është gabim jam që më dalë pa mask. Po më freksu vallai, më freksu jo që shumë, po më ru pa duhet. Se dhe më tu se kemë janë farë më tu, po më ru, duhet më ru. Shumë pak njerëz, s'ka dhe shumë. Që shkum pa tjera herës, se s'ka. Shkelje po bojnë edhe bizneset të cilat po veprojnë në kundërshtim me vendimet e qeverisë, por veç barnatoreve e marketeve hapur gjatë së martës kishte shebaptore, berber, librari, dyqane për dyere dritare e materiale ndërtimore. E kryetari i kësaj komune Ragib Bega, një pjesë të fajit ia hedh qeverisë. Ka qenë një vendim jo shumë strikt edhe qeverisë. Republikës Kosovës parasysh se bizneset janë leju që të punojnë kuzhina, mos të ketë njerëz të bunë me gjatë edhe do të ndalojnë. Nuk ka me punu në kuzhinë me pjek pisat atë se për njerëz pa shkojnë për të bëhen njerëz për një numër më të madh. Mund vetë furnizohen edhe nëse ka nevojë për furnizim, na do të ndihmojmë, me gjatë që do të jetë ndoshta një 10 ditë tash, më apeli imi. Të mbyllim të gjithë 10 ditë 2 javë të ardhshme edhe ta ndihmojmë veten, jetën e njerëzve tonë, ta ndihmojmë Malishevën në vendin përgjithësi. Në anën tjetër, policia e Kosovës i ka thënë Top Channel se për shkak të mos respektimit të vendimeve në bashkëpunim me inspektoratin komunal kanë mbyllur 12 biznese, ndërsa kanë hapur 14 raste për 21 persona të cilët kishin thyer vendimin për karantinë. Ndërkohë në orët e pasditës, IKSHP-ja ka njoftuar se numri të prekurve është rritur në 5 duke e quar në 170, një nga ta ka përfunduar me fatalitet duke e rritur numrin e të vdekurve në 4. Alberta Ashani, Top Channel, Malishev. Organizata botërore e shëndetësisë bëri thirrje që të mos ketë asnjë nxitim me masat lehtësuese të izolimit, pasi sipas ekspertëve mund të kemi një tjetër përkeqësim. Organizata botërore e shëndetësisë nuk ka rekomandime të qarta për vendet dhe rajonet lidhur me lehtësimin e masave ndaj pandemisë, por u kërkon atyre që të mos i heqin ato shumë shpejt. Një nga gjërat më të rëndësishme është që të mos hiqen shumë shpejt masat, në mënyrë që të mos kemi një përkeqësim përsëri, tha zëdhënësi i OBSH-s Christian Lindmeier. Sipas tij, kjo situatë është e ngjashme me të qenit i sumur vet. Nëse ngrihesh shumë shpejt nga shtrati dhe vrapon shumë herët, rrezikon të biesh prapa dhe të kesh komplikacione, shtoi ai. Disa vende në botë kanë paralajmëruar së fundmi lehtësimin e masave të izolimit dhe të gjendjes së jashtëzakonshme. Austria ka thënë për shembull se mund të nisë lehtësimin e masave të izolimit nga java e ardhshme, por ka kërkuar nga qytetarët që të vazhdojnë distancimin fizik, si mas për frenimin e përhapjes së koronavirusit. OBSH ndërkohë ka thënë se vendet e ndryshme mund të konsiderojnë tashmë dhe përdorimin e maskave mbrojtëse në komunitete, kur masat të tjera si larja e duarve apo distancimi social janë të vështira të arrihen
për shkak të mungesës së ujit apo kushteve të vështira. Sidoqoftë sipas shefit të OBSH-s, vetëm maskat nuk mund ta ndalojnë pandeminë. Vendet duhet të gjejnë, të testojnë, të izolojnë dhe trajtojnë çdo rast dhe të gjurmojnë çdo kontakt, tha ai. Qeveria italiane ka përgatitur një paketë 400 miliardë euro në ndihmë të biznesit të goditur shumë rënd nga kriza me koronavirusin. Ndërkohë, në të gjithë botën janë me mira miliardë dollar në ndihmë të ekonomisë. Koronavirusi ka ndezur një krizë globale të shëndetit publik, por dhe një krizë ekonomike dhe sociale. Me këto fjalë, kryeministri italian Giuseppe Conte paralajmëroi për paketën 400 miliardë euroshe në ndihmë të bizneseve në vendin e gjunjëzuar, si asnjë tjetër në botë nga COVID-19, që prej një muaji është vendosur në izolim të rrept. Bashkë me një paketë të mëparshme prej 320 miliardë eurosh hua të mbështetura nga qeveria, ky e fundit e çon në afro 800 miliardë euro fondin që Italia do të injektojë në ndihmë të ekonomisë pavarësisht deficitit buxhetor që ishte i rënduar para krizës. Po vendet e tjera çfarë masash po marrin për të ndihmuar ekonomitë e tyre në mesin e kësaj krize të paprecedent? Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një votim unanim të paprecedent në Senat, u miratua një paketë ndihme $2 trilion për të siguruar mbijetesën e ekonomisë që përëndohet nga pandemia e koronavirusit. Legjislacioni përbën edhe paketën më të madhe të ndihmës në historinë amerikane dhe ka si qëllim të adresojë krizën e intensifikuar shpejt të koronavirusit që ka bërë që pjesa më e madhe e ekonomisë të ndalet. Japonia në anën tjetër lançoi një paketë stimulimi prej $1 trilion, ose sa 20% e produktit të brendshëm bruto, ndërsa kryeministri Abe shpalli dhe gjendjen e jashtëzakonshme të emergjencës, duke thënë se ekonomia e brendshme dhe ajo globale përballej me krizën më të madhe që nga lufta e dytë botërore. Singapori ndërkohë të hënën njoftoi për një tjetër paketë $3.6 miliardë që kishte si qëllim të zbuste dëmet ekonomike nga kriza e shkaktuar nga koronavirusi. E kjo ishte paketa e tretë stimuluese që bashkë me dy të tjerat ka vlerën e $41.7 miliardë ose 12% të GDP-s të vendit. Pagesa e fundit ishte orientuar drejt bizneseve dhe ekonomive familjare dhe përfshin dhe një pagesë prej rreth $420 amerikan për çdo banor të rritur të vendit. Ndërkohë dhe ministrat e financave të Bashkimit Evropian kanë diskutuar në një videokonferencë për të gjetur recetat për krizën dhe recesionin më të madh që nga lufta e dytë botërore. Kancelarja gjermane Angela Merkel tha se Bashkimi Evropian ndodhet para testit më të vështirë që nga themelimi i saj. 240 miliardë euro kredi paraprake për shtetet e BE-s do të vijë në dispozicion nga instrumenti financiar i krizës ESM. Banka Europiane e Investimeve që do t'jap 200 miliardë euro nga rezervat e saj, ndërsa Komisioni Europian ka krijuar një fond për 100 miliardë eurosh për të mbështetur sigurimet e papunësisë në shtetet anëtare. Ndërkohë që po diskutohet për të ashtoquajturat korona bonde, borxhe të përbashkëta të eurozonës, ende nuk ka një vendim për to. Vende si Franca, Italia e Spanja i mbështesin korona bondet, por ato kundërshtohen nga vendet nordike. Presidentja e KS Ursula von der Leyen në anën tjetër flet për një plan Marshall të ngjashëm atë të 1948-s, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës investoi në $12 miliardë, sot $100 miliardë për të mbështetur Evropën pas luftës së dytë botërore. Të gjithë fëmijëve padyshim këto ditë ju mungon shkolla, orët e mësimeve janë zëvendësuar me komunikimet online, ndërkohë sot Kristi Gongo do të na tregojë historinë e një vogëlusheje, e cila nuk ndahet dot nga drasa e shkollës dhe e ka zëvendësuar atë. Përshëndetje vëllezërës. Sot në matematikë kemi temën thyesat. Tu kam marrë disa shembuj. Shembulli i parë është një tortë, të cilën e kam ndarë në 8 pjesë dhe kam ngrënë 3 pjesë. Pra, thyesa do të bëhet 3 pjesë që kam ngrënë dhe 8 pjesë që e kam ndarë. Thyesa del 3 të 8. Me mbylljen e institucioneve arsimore prej COVID-19, mësimi nuk u ndërpre, por vijon online në javën e 5 të karantinës përmes platformave digjitale. Por Briana Shevroja, nxënësja e klasës së dytë në shkollën vjeçare Azem Ajdari, ka gjetur një mënyrë krejt ndryshe, interesante për të mos i munguar procesi mësimor që zhvilloi në klasë. Por të në shtëpisë, ajo e ka kthyer në tabelë të zezë. Mësimi në shtëpi duket mirë, unë kam tabelën time, pasi i bëj detyrat këtu, i hedh në fletore dhe ja dërgoj mësuesës.
Ti ke përgatitur edhe një vjersh për ta. Po. Do ma recitosh pak? Po, përshëndetje. Quhem Briana Shevroja, jam një vajzë në klasë të dytë, që mësoj me një mësuese të mrekullueshme, Lavdia Hoxha, por kam edhe në drejtorin Fatmirin që shumë e vlerësoj. Të dy për mua vlen shumë, të dy i dua pafund. Pena e tyre është teatr. Shkruajnë vargje plotë ëmbëlsinë, ndaj unë i them nga karantina, ju dua në pafundësi. Ai person që i qëndron gjithmonë pranë Brianës është gjyshi. Sa e vështirë është që të përshtateni me mënyrën e re të mësimit? Për të përshtatur, i përshtatemi se çdo gjë që kërkon edhe një ndihmë më të vogël, ajo i përkushtohet për shembull mësimeve, edhe pa i kryer gjithë mësimet, ajo nuk e zë gjumi. Ku ja keni gjetur shkumsat? Po shkumsat, ato i kemi siguruar për shembull që ajo vetëm të mësoj. Është fat të kesh fëmijë kaq të mbar. Juli Ristani do të na tregoj tani historinë e Hanës, së 10 vjeçare, një vajzë që i do shumë librat. Vetë ka lexuar 250 tituj dhe ka vendosur që një pjesë të tyre t'i ndajë me fëmijët e tjerë duke i lexuar në një kanal të saj në YouTube. Jo çdo gjë e keqe vjen për keq. Kjo periudhë karantinimi u shërbeu disa njerëzve që të konkretizonin idet që kishin më përpara. I tillë është edhe rasti i Hanës, së vajzës së 10 vjeçare nga Tirana, e cila sapo nisi kjo situatë, hapi kanalin e saj në YouTube të quajtur Hana mbi libra. Hana është një lexuese e thekur librash, ka lexuar mbi 250 tituj deri më tani. Nëpërmjet kanalit të saj në YouTube, Hana komunikon me fëmijët e tjerë dhe ju tregon atyre për mbajtjen e librave që ka lexuar. Duke parë dhe veshjen time, besoj e keni një ide se kush mund t'jetë. Po, Bipi Trape Gjata, ajo del në dritare dhe flet me prindërit e saj dhe mendon, ku ka më mirë se unë që me një mama ëngjëll dhe baba ka pedal, unë fola mjaftueshëm. Pjesën tjetër të librit lexojeni vetë. Sot, unë dua t'ju tregoj ju për librat 12 dhe 13 të serisë Gjitarët e Beskopes. Hana, në Shqip ato kanë dalë të premten. Ke arritur t'i lexosh që të dyja? Po. Në fare pak ditë kur i lexove? I paske përpir? Librin 12 unë e lexova ditën e premte dhe në darkën e ditës së premte unë fillova edhe pak nga libri 13, por të shtunën në darkë unë e kam mbaruar librin 13. Niki, personazhi kryesor i kësaj serie, pret një nxënës nga Akademia Ndërkombëtare Northampton Hills dhe bëhet ambasadori e shkollës. Pra, ajo e mirëpret nxënësin. Te 13-a çfarë ndodh? Klose Zoe, miket më të ngushta të Nikit, mendojnë që është e nevojshme që Niki të bëjë një ditëlindje shumë të madhe duke qenë se është përvjetor, pra ajo do të mbus 15 vjeçë. A ka incidente përgjatë organizimit? Po, ka shumë. Një herë dhe shumë ka. Po na bren kureshtja, a arrin ta festojmë në? Feston me shumë shok. Hana, ti ke kanalin tënd në YouTube. Quhet Hana mbi libra. Sa libra ke lexuar ti, Hana? Unë kam lexuar më shumë se 200 e sa libra, por nuk kam numër fiks. A ke ndjekës ti? Po. Sa ndjekës? Nuk e di edhe aq mirë se merret mami më shumë. Ai menaxhon mami faqen. Me rrjetet sociale. Kur lexon libra, imagjinata jote deri ku shkon? Gjithmonë më duket se kur lexoj një libër futem në botën e tyre, jetoj në qytetin e personazheve. Hana, shkrimtari i famshëm Borges ka thënë që parajsën e imagjinoj si një bibliotekë të madhe. A ke ti një shprehje të preferuar për librat? Po, dhe këtë e mendoj unë. Kur unë lexoj një libër, më duket më i bukuri nga të gjithë. Qa ke lexuar përpara? Po. Sa herë të ndodh kjo? Kur lexoj çdo libër. Për momentin kjo ishte e gjitha, miq të nderuar. Për Top Channel nga Tirana, Juli Ristani dhe Hana Bushati. Libri është një mik shumë i mirë në kohë epidemie. Jetona Koçibelli do të na tregoj titujt më të rekomanduar të momentit. Kam pranë drejtorin e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, Alda Bardhyli. Le të themi Alda që e filluat punën një kohë pak të vështirë, megjithatë një lajm të mirë na sollët, librerit janë hapur.
Po, vërtet hapja e librarive është një lajm shumë i mirë, jo vetëm për lexuesin, por edhe për editorinë shqiptare e cila le të themi ashtu si në të gjithë botën është duke kaluar një periudhë vështirë për sa i përket librit. Le të shpresojmë që hapja e librarive do të shërbejë për të rritur lexueshmërinë, pasi besoj që këto janë kohë që duhet na lidhin më fort me librin, janë kohë reflektimi dhe reflektimi i vetëm për këtë kohë mund na vi përmes leximeve. Gjatë kësaj periudhe dhe juve keni punuar online, diçka e cila nuk është e lehtë, megjithatë ju keni ndërmarrë një nismë që afroni njerëz të ndryshëm të librit, të leximit, të letrave, intelektual e të tjerë, të cilët bëjnë propozime të tyre për librat që duhet lexojmë gjatë kësaj periudhe. Tani un kam një pyetje të njëjtë për ju. Cilat janë propozimet që ju na ofroni mbas të drejtuar ka autorëve shqiptar? Qendra Kombëtare e Librit të Leximit do donte dhe ftoi gjithë lexuesit shqiptar që këtë kohë ta zotërojmë duke bërë ndoshta duke njohur më mirë atë pjesë të gjuhës dhe të identitetit tonë që janë leximet e autorëve shqiptar, pasi mendoj që jo vetëm letërsia, por edhe studimet, libri politik apo libri historik këtë kohë ka pasuruar bibliotekën e letërsisë apo e shkrimit shqip. Po me që ju po më kërkoni sugjerime dhe unë kam të pamundur të shmangem sugjerimeve, ndoshta edhe nga lidhja ime me libra, do ta nisja ndoshta nga letërsia jone e traditës. Le të lexojmë për shembull të gjithë ata që nuk e kanë lexuar Akis Tërmillin, një përfaqësues të romanit sentimental shqiptar, sikur të isha djalë. Një tjetër autor që do doja që hynë sugjerimet e mia është ndoshta një nga librat për të cilin kritika shqiptare ka folur pak për Kadaren, është Koncert në fund të Stinës. Kadare është një ftesë e përhershme për lexim. Martin Camaj, Vepra e plot, është ndoshta një nga autorët të cilin e njohim shumë pak, le të endemi ndoshta këto kohë në leximet dhe në njohjen e thellë të Camajt. Migjeni, të gjithë i duan vargjet e tij dhe këto janë kohë që ka nevojë për vargje të angazhuar. Letërsia ka arrin të bëjë një lloj profecie të moralit shoqëror, të paralajmërojë shoqëritë për ato që do ndodhin dhe në historinë e letërsisë shqipe ne kemi një rast të tillë, në historinë e letërsisë bashkëkohore shqipe, është historia e cila shpaloset në romanin Shqipëria e Ben Blushit, ku për herë të parë flitet për një eksperiment social i cili kërkon një rend dhe qytetërim të ri, duket sikur ne letërsia shqipe ka parashikuar këtë çfarë do të ndodhi, kështu që këto dy vepra të Blushit, të letërsisë bashkëkohore, Shqipëria dhe kryeministri, janë një ftesë për lexim për këto ditë karantine, le të themi,